Një këngëtar i pëlqyer nga të gjithë, është ky Meda i cili të dielën hapi një lokal në kryeqytet. Djetit po një fa, sot e gotër, një nga një. Të praneshëm ishin shumë kolegë të tij të cilët kishin ardhur për ta uruar këngëtaren. Këngëtari me njërë Meda, ka hapu një lokal me Emra të Kongë, një produksioni cilë gjithmonë me vite ka produar këngë të ndryshme dhe albume konkret live. Sonte, para se me nisë, këtë mbrëmje për du me i falenderu bashkëpunëtorët e mija që si gjithmonë kujdesën për mua. Dua të falenderoj Afrodita Beqire dhe Tina që jam kujdesën për dukjën ti më sërë. Kështë që në kështë për du me ufru, për du me ufru kamerëman në kamerëman. E kush më mirë se Sinan Vllasaliu mund ta niste këtë mbrëmje me zërin e ti unik. Niko Qiri Ahengut, Meda pas pak unë gjithë në skenë, duke interpretuar disa nga hitët e ti. Edhe është mikrofonin të parit, këngëtarit më të madhë shqiptarë që historia jo në nga pasë dhe gjithë mundë të aket, madhe Sinan Vllasaliu, falenderit shumë. Lejon që t'ju falenderoj për zemërësisht gjithë që s'na ndihni jeni bashkë me ne. S'kem për fjalim, s'ma ka dhënë Zotë. Kështu që në emërtimin dhe miku tim Albit, që e kom gratë djallë, lokalit, është djallë e mërushit, e mërakomit. Ju falenderoj gjithë që s'na ndihni jeni bashkë me ne, falenderoj gjithë ata që në kanë dimu dhe jam sotë bashkë me ne. Këtë në stajnë zbashku, mirë se keni ardhe gjithmonë ardhë si për të mirë, si më shpjeni ju. Falenderit shumë, kalof shqirë, së në mirë. Teuta Selimi, Gili e shumë të tjerë kishin argëtuar të praneshme që ishin në numër. Urime Meda lokali i ri, shumë suksese në të ardhmen.